ta kemë me zotit Në fakt, gjithë politika e vetëvendosjes nuk ka shërbyer për asnjë moment Afrisë, sepse ka qenë një politikë përçarëse, ka qenë një politikë jo ofruese, ka qenë një politikë e një gjuhë shumë agresive, një politikë që nuk i ka hije në fakt një partije serioze, duke u nisur edhe nga vetë ajo dalja e famshme e zotit Kurti në paraqitjen e tij pas rezultatit të zgjedhjeve, që në fakt ka qenë për të ardhur keq, se kush e ka përgjegjësinë për të kriju institucionet në këtë vend. Deklaratë rëndë ishte, po thoni, e kur opozitën e quajti hajvan. Mua më ka ardhur keq për të, se jaskujt asgjë s'mund t'i bëj me shprehjen e tina. Është përmendur mundësia e zgjedhjeve të reja? Po. A mund të shkojë vendi në zgjedhje të reja? Të jashtëzakonshme normalisht. Unë nuk... Dhe PD-ja është e gatshme? PD-ja është e gatshme çdo herë për t'ju përgjigjur çdo nevoje që është për të krijuar një klim tjetër, jo kjo që është në ky momentumi i tanishëm. Nëse nuk mbetet asnjë opsion tjetër, edhe PD-ja është e gatshme të shkojë në zgjedhje. Unë kam bindje të fuqishme se qytetarët tonë kanë pasur mjaft kohë, sidomos prej zgjedhjeve e tutje, për ta parë se çfarë papërgjegjësie tregon forca e parë politike, e cila ka obligim kushtetues të bëj hapat e duhur, ta zgjej rrugën e duhur, bashkëpunimin dhe të gjej numrat, të krijoj institucionet të ecet përpara. Nëse këta nuk mund ta bëjnë këtë gjë, janë forca tjera politike që janë të përgjithshme, që jemi parti institucionaliste dhe mund t'i çojmë proceset përpara. Jo të futemi në këtë rrethin vicioz të bllokimit dhe të mbylljes totale edhe të komunikimit ndërpartijak, po edhe të komunikimit me qytetarët e vendit. A mund konsiderohet se zoti Kurti po e shtyn këtë farë situate të ngjashme, pra po përfiton ditë vetëm për faktin përqendruar edhe më gjatë në opozitën e kryeministit e tyre, ndonë se u tha se po qëndron jashtëligjshëm nga ana e opozitës, se pa më dhe sot ishte në terren. Dhe po i shfrytëzon edhe benefitet që ja jep ajo opozitë. Më kujtohet kur ka qenë përpara në opozitë, s'kalon mënyrë pa gjetë për të shorë kundërshtarët politik, për gjipat, për kravatat, për luksin institucional, një diçka të cilën në formë shumë të theksuar e kemi parë gjatë qeverisjes së tij sa ka qenë. Si duket, kjo i ka pëlqyer shumë dhe nuk po don me dal nga kjo velloja e pushtetit që ty të detyron kur është momentumi të bësh hapin e dur e të ndryshosh. Ai, si duket, e thash edhe një herë, po mendon që ende është përpara nënshkurtit. Unë mendoj që e kanë thonë edhe gjithë kolegë tjerë deputet nga institucionet, nga partitë politike, nga njësit e ligjeve të vendit, ata tani më janë edhe në kundërshtim me ligjin dhe kushtetutën duke mbajtur ato pozita. Po riktheheni personalisht pas një kohe të gjatë në Kovend, nga një proces që është quajtur i padrejtë gjyqësor, a keni menduar që do ta gjenin pak më mirë Kovendin apo kështu hallakam siç është tani? Kur të riktheheni? Po procesi ka qenë krejtësisht i padrejtë, jo vetëm i quajtur, po nuk duhet të kthehem në retrospektiv me të asaj, sepse të gjithë kanë quajtur të padrejtë. Në një kohë ka qenë. Jemi në një momentum tjetër, në rrethona të reja, duhet të shikojmë përpara, të japim kontributin ton maksimal ato kudo që t'jemi. Sa i përket Kuvendit, ka jashtëzakonisht figura të cilat meritojnë respekt, janë të jashtëzakonshëm, dhe me të cilët mund të punohet, të bashkëpunosh, të çosh procese përpara. Zotë Maku, ju falenderoj shumë që keni ardhur sonte në studion e Historisë Faleminderit juve. Dhe keni folur për seancën nesërme. Faleminderit. Do të vazhdojmë që cilën informacionet e tjera do të flasim për presidentin e Kosovës, Zonjën Vjosa Osmani, e cila po vazhdon vizitën e saj në Finland. Gjatë ditës së sotme ajo ka bërë homazhe